Me sjelljen e vendimit për dispersim të zjarfikësve kryetarët e komunave rurale që gravitojnë në qytetin e Tetovës, kërkojnë që të dispersohen edhe ekipet e emergjencës dhe në çdo komunë të ketë të paktën një vetur të ndihmës së shpejtë. Kryetari i komunës së të Arcës, Nohin Eziri, thotë se përveç banorëve të komunës së tij që mund të kenë sëmundje akute, ku nevojitet transporti me ndihmë të shpejtë intervenim i imediat i mjekut, të shpeshta janë ndaj aksidentet në aksin rrugor të Tofjazhinc, duke rritur dukshëm nevojën për një ekip mjekësor dhe një qendër emergjente në komunën me të cilën ai udhëheq. Pra në aspektin edhe të shëndecisë primarën, ne nuk kemi gjëra të tila, por absolutisht nuk kemi heshtu për të kërkuar edhe një shërbim të tila. Veçanë duke ditur që komunat e ardhës apo vend banimit e ardhës paracet një pik të ndarjes mi dis kësaj gjatsie rrugore nga kufiri deri në qytetë. Ashtu si që folëm edhe për stacionin e zjarë fixve dhe të ndërhyres në emergjente, një kosisht është shumë e nevonshme edhe sielja e një shërbimi të tjënë 24 orë të emergjences së shëndecis. Për këtë, ne kemi ndëgjuar dhe kemi bashkëpiseduar, me ministrin edhe me kuadrin e ti për të realizuar, sepse ka qenë një projekt qeveritar për realizimin e 17 qendrave emergjente në gjithë shtetin, dhe besoj si pas planit ministror është pjesa e pa përfunduar në komunën tonë dhe disa komuna rrëth e përqark në Polok, besoj se ngellet në kompetencat e tyre dhe me kërkesën e vazhdushme të komunës për të realizuar edhe këtë të drejtë të qytetarve. Edhe kryetari i komunës së Zhelinës Blerim Sidiu thot se nevoja për një ekip mjekësh është të pajisur me vetur speciale të ndihmës së shpejtë, është prezente edhe në komunën ku ai udhëheq. Sidiu gjithashtu vënë pa numrin e madh të aksidenteve të trafikut që ndodhin në autostradën të Tov Shkup, duke shtuar se si intervenimi i ekipit mjekësor në kohë mund të shpëtoj jetë. E vazhdimisht e kemi përmendur dhe këtë e themi vazhdimisht. Maqedonia ka ngjecë me decentralizimin. Ne kur e flasim decentralizim, kjo nën në kupton për qytetarët mos pasje nëse nuk ndodh pra decentralizim. Mos pasje të shërbimeve të kompetencave. Ne kërkojmë që të kemi edhe shëndetësim primare në kompetencën tonë, jo vetëm zjarë fikset për të kuptuar se kur mund të plotsojnë këto kërkesat të kryetarve të komunave, u drejtuam të shkështëpje e shëndetit publik në të tovë. Drejtori Gjiva Aleksovski pranoj se ka nevoj për hapje në këtyre pikave të reja të ndimës së shpejt në të gjitha komunat rurale. Me gjitha të, Aleksovski thot se ndë nuk janë siguruar mjetë dhe kuadër profesional për të jetësuar këtë kërkes dhe nevoj të gjytetarve. Menagjerskjo tim me në së vendum në anazat nekullku godini se razmisluva za pë punktovi. Ekipi menagerjali i shtëpisë shëndetit për disa vite me radh me ndonë për zgjerimin e pikave të emergjensës, për fat të keqë, mjetet financiare për funksionimin e këtyre pikave ndë nuk janë siguruar pasi që e se se cila pike re kërkon dëndrime kërkon mjek, motor medicinale, kërkon automjet special të një ura si ndima e shpejt. Me gjitha të Aleksovski thotë si deri në realizimin e kësaj kërkesë, shtëpje e shëndetit nuk do të riduar kryq. Ata kam para parë që në hyrje të Tetovës tovës të gvendi ish monopoli, të vendosit ekipi ndima së shpejt. Aleksovski thotë se kjë vend është shzjedur si pik strategjike nga ku mendojt si do të shkurtohet koha për intervenimin e komunat tjera që gravitojnë për red të tovës. Ova godina e pretvideno gradovi, во сите во сите општини рурални околу околу нашата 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 општина Gjatë është para parë që të hapën pika të reja emergjente në të gjitha komunat rurale për rreth qytetit ton, që do të thotë në të ardhs në Bogovin, Zhelin, Bervenic, Jugunoc, pra gjithkund që do të mundet që vetura e ndihmës së shpejtë të ari sa më shpejt që është e mundur të pacientët për të hapër këto pikat e reja të mërgjenteve në mënyrë testuese si shtepi e shendetit, se pari e kemi në plan që ndime e partë të transferok të qendra ku gjendet monopoli. A i vend është në lokacion të tilë që mundet shpejt të ragotë edhe në të në Gjelin dhe Bogovin, kjo do të jetë një test sepse është realizuash me letë, pra mundimi me ekipin e kzistuos të arim këtë gjë në të ardhme në afertë, është planifikuar që nëse mund të sigurim personel medicinal, dhe të hapim edhe pikat në për gjitha komunat për rreth të tovës, dhe të kishim filluar me komunën ku ka mësë shumë të nevoj, cila do që të jetë ajo Për ndryshë zona e gjithë të tovës, me rëthin ka vetëm një qendër të ndimën së shpejt e cila gjendët brenda teritorit të spitalit klinik të të tovës. Trafiku brenda spitalit, por edhe me të dalë në qytet e bëndë thuaj se të pamundur që të arjet në përvendet të largëta në kohë të shpejt. Shatrat e malsisë të të tovës, shatrat që gjendë në kufirin me Kosovën, por edhe shatrat e dërvenit janë shumë largë për të intervenuar në kohë.